Kam kërkesën, vjoj me pikën e rendit ditës, ka pyetje? Jo, nuk ka, atëre fjala për zonjën Manar Stirliu. Nderuar zonjën kryetare e seancës, nderuar kolegë deputet, të dashur qytetar, 12 dhjetori është vendosur nga Organizata Botërore e Shëndetësisë si dita e mbulimit shëndetësor universal. Ditë që na bën të reflektojmë, por edhe të bëjmë një bilanc të punës bërë drejt rritjes së aksesit, cilësisë dhe përballueshmërisë së kujdesit shëndetësor për qytetarët tanë. Shëndeti si një e drejtë për të gjithë dhe jo një privilegj për disa, ka udhëhequr punën tonë që në kryet herës. Me një strategji dhe plan veprimi konkret, po rrisim aksesin në kujdesin përsor, me rehabilitimin dhe rindërtimin e 300 qendrave shëndetësore, dhe gjithashtu po zgjerojmë në fazën e dytë këtë program për të rehabilituar me buxhetin e vitit 2023 dhe 60 qendra shëndetësore për pos kantierit hapur të 40 qendrave shëndetësore këtë vit. Kemi investuar dhe po vijojmë të investojmë në programin e shëndetit të nënës dhe fëmijës, duke ndërtuar, rehabilituar 5 maternitete të reja në këto vite, në Lezhë, Berat, Korçë, Sarandë, Kukës, dhe vijojmë investimet në maternitetet e Tiranës. Kemi investuar në këto vite në gjithë rrjetin e pediatrive dhe kemi rehabilituar spitalet pediatrike në Durrës, Elbasan, Tiranë, Fier, Vlorë, dhe po vijojmë pa u ndalur investime transformuese në çdo spital rajonal dhe universitar. Ndërtuam spitalin e ri të Kurbinit, një model se si do të jenë spitalet bashkiake, dhe fal partneritetit me Turqinë kemi sot një spital terciar të ekselencës, spitalin Memorial në Fier. Investojmë gjithashtu në spitalin rajonal Shkodër, në spitalin rajonal Vlorë, në spitalin e traumës, por pa dyshim, gjurma më e rëndësishme e punës bërë për transformimin e shëndetësisë është në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, në qendrën më të madhe universitare terciare në vend, ku kemi ndërtuar spitalin e ri kirurgjikal, pediatrinë e re, spitalin e ri infektiv dhe finalizojmë së shpejti veprën më të rëndësishme të tre dekadave të fundit, spitalin e ri të sëmundjeve të brendshme. E vërteta është se këto investime thelbësore për sistemin shëndetësor mundësojnë së pari akses dhe së dyti cilësi në ofrimin e shërbimeve. Po investojmë si pas një strategjie konkrete dhe një planit mirëfillt. Për fuqizimin gjithashtu dhe të rrjetit shërbimeve, të imazhërisë, aparaturave mjekësore teknologjisë lartë, ku së bashku me rrjetin laboratorëve spitalor, përmbushim një standard lidhur me diagnostikën dhe ndjekjen cilësore të trajtimit pacientëve afër vendbanimit. Zgjeruam dhe po investojmë shërbimet e reja duke filluar me parsorin, me shërbimet e integruara socio-shëndetësore, protokollet e kujdesit mbanes, tek shërbimi spitalor me ngritjen e qendrave të reja të trajtimit për sëmundjet kardiovaskulare dhe ato stroke, kabinetet okulistike të reja në Elbasan, Korçë, Vlorë, Durrës me paketat e kataraktës. Fuqizojmë çdo vit urgjencën paraspitalore me flotë në rreth autoambulancave dhe gjithashtu me një sistem unik të thirrjeve të emergjencës duke i shërbyer mbi 145.000 qytetarëve në vit. Nuk e kemi ndalur mbështetjen për mjekët dhe infermierët me rritjen e pagave rreth 70% nga viti 2013 dhe do të vijojmë ta bëjmë këtë për të stimuluar dhe për të mbështetur asetin ton më të çmuar. Ashtu sikurse kemi vendosur një herë mirë një standard në rekrutimin e personelit shëndetësor me portalin mjek dhe infermier për Shqipërinë. Vetëm për gjatë këtij viti kemi punësuar nëpërmjet këtij instrumenti transparent dhe meritokratik 314 mjek të rinj dhe mbi 870 infermier e teknik të shkencave mjekësore. Edhe pse nën sfidën e pandemisë në këto vite investimet nuk kanë dalur, dhe pas një pune të gjatë, voluminoze, me investimet e kryera, sot 261 qendra shëndetësore dhe spitale morën certifikatat e akreditimit.
një stacion ky i rëndësishëm për të rritur standardet e cilësisë dhe sigurisë për qytetarët. Një punë e nisur herët, por e konkluduar me sukses. Jemi ende në gjysmë të rrugës për të përmirësuar edhe pjesën tjetër të mbetur të të gjithë qendrave shëndetësore dhe ambulancave, të cilat janë duke u investuar me buxhetin e vitit 2022-2023 dhe në vazhdim. Aksesi në kujdesin shëndetësor do të thotë pikë së pari mbrojtje e shëndetit popullatës. Dhe në pandemi, mbrojtja e shëndetit vjen pikë së pari nga vaksinimi i shpejt dhe efektiv kur vaksina është. Situata e pandemisë COVID-19 duket më e lehtësuar falë ecurisë së procesit vaksinimit. Shqipëria ishte një ndër vendet e para në rajon që nisën aplikimin e vaksinave kundër COVID-19. Sigurimi i vaksinave dhe ndjekja e fushatave intensive të komunikimit e të vaksinimit në teren na mundsojnë sot komoditetin për të vijuar jetën në këtë normalitet të ri, pavarësisht se qarkullimi i virusit vijon. Pavarësisht kësaj, për periudhat në vazhdim, ne jemi të vendosur që planin për përballimin e emergjencave ta jetësojmë në çdo element i, duke filluar nga sigurimi i mbrojtjes qytetarëve përmes vaksinimit, tek fuqizimi i kapaciteteve të testimit në strukturat tona të kujdesit parsor, tek diagnostikimi në laboratorët e institutit shëndetit publik, tek trajtimi dhe siç ja dolëm në kohë rekord me investimin në spitalin infektiv e kudo në spitale ne jemi të përgatitur. Por sot sjellim një akt përmiratim këtu në kuvendin e Shqipërisë, sjellim përmiratim amendimin e katërt të nënshkruar të marrëveshjes me kompaninë Pfizer BioNTech, i cili na siguron që vaksinat ndaj COVID-19 të jenë ato të më të fundit, pra duke përfshirë edhe mbrojtjen nga nën variantet e reja për të gjithë qytetarët tanë e veçanërisht për ata më vulnerabël. Pavarësisht, sikurse e përmenda, qetësimit të situatës epidemiologjike, uljes nivelit rëndesës smundjes dhe rikthimit në normalitet, duhet mos harojmë se pandemia ende nuk është një kapitull i mbyllur. Ekspertët në gjithë botën bien të gjithë dakord kur është fjala për atë që sot ne duhet bëjmë për të forcuar mbrojtjen ndaj COVID-19 dhe duke ndjekur me besnikëri rekomandimet e tyre më të fundit, kemi punuar fort, ashtu sikur se kemi bërë që nkryhet herës, për të mbrojtur jetën e qytetarëve tanë, duke siguruar falas jo vetëm vaksinat ndaj COVID-19, por edhe vaksinimin ndaj gripit për një dimër më të qetë nga pikpamja shëndetësore. Amendimi i kontratës me kompaninë Pfizer BioNTech na garantoi një rikalkulim dhe sigurimin e 700.000 vaksinave të COVID-19 të adaptuara sipas nën varianteve dhe gjithashtu na bëri të mundur që të kishim në një kohë të shpejtë, në muajin nëntor, pra pasi këto vaksina tashmë kanë mbërritur dozat përforcuese booster bivalente. Duke përfshirë nën variantet BA1 dhe BA4, BA5, si dhe dozat e vaksinave të përshtatura për fëmijët, të cilat tashmë kanë mbërritur dhe ka filluar jo vetëm administrimi, por edhe aplikimi tyre. Që nga fillimi i procesit të vaksinimit në janar 2021, në vend kanë mbërritur mbi 4.100.000 doza vaksine, me dhe gjithashtu janë kryer mbi 3.015.000 doza vaksine, me një raport administrimi apo përthithje mbi 70%. Mbulesa vaksinale për popullatën target rezulton 60.8% me dozën e parë, 57% me dy doza. Për popullatën totale, mbulesa vaksinale deri më tani rezulton 49% me dozën e parë dhe 46% me dy doza. Gjatë muajve nëntor, dhjetor, çdo ditë janë administruar mesatarisht nga 750 në 800 doza vaksina. Në total, dhe këtu e kam tek javët e fundit, pra që në momentin që rreth 700.000 dozat vaksinës të adaptuar kanë mbritur në Shqipëri, janë aplikuar në total mbi 20.000 dozat vaksinave kundër COVID, ndërsa vetëm gjatë javës së fundit kemi një rritje me 13.6% të aplikimeve krahasuar me një javë më parë. Po vijojmë punën intensive për të administruar dozat para dhe dytat vaksinave, për ata që ende nuk e kanë kryer, dhe këtu i referohem grup moshave të reja, si edhe dozat përforcuese, ato booster pra,
duke gjithashtu duke vlerësuar faktin se mbulesa vaksinale për dozat të treta dhe të katërta është afro 18% e popullatës target. Shqipëria shfaq një mbulesë të mirë vaksinale, madje mund të them të lartë vaksinale për sa i përket vaksinimit të personelit mjekësor dhe grupeve vulnerabël. Stafet mjekësore dhe ato të institucioneve tona rezidenciale që ofrojnë kujdes social për grupet vulnerabël, si dhe grupet e riskut, shfaqin nivellet të mbulesës vaksinale mbi 90%, grupë moshat mbi 60 dhe 70 vjeç kanë gjithashtu një nivel të lartë pra të vaksinimit ndaj COVID-19 dhe përkatësisht mbi 70% dhe 75% respektivisht. Sigurisht që mbetet një sfidë rritja e mbulesës vaksinale tek të rinjtë dhe tek fëmijët, një sfidë që është në fakt një sfidë në nivel global dhe që po përpiqemi të adresojmë hap pas hapi me punën e madhe që po bën të gjithë personeli në kujdesin parsor. Pavarësisht tendencës të vëndeve edhe të atyre të rajonit, për të mos raportuar të dhëna në kohët e fundit përsa i përket e curisë e vaksinimit, duke qënë se edhe ritmet e vaksinimit në nivel global ka rënë ndjeshëm krahasuar me muaj më parë, nëse do të bënim një krahasim me mbulesën vaksinale për vendet e rajonit dhe referuar vlerave të fundit të raportuara, vjet re se të gjitha shtetet e Ballkanit Perëndimor, përfshirë dhe vendin ton, shfaqin një nivel thuajse identik të vaksinimit të popullatës. Mbështetur në planin kombëtar të vaksinimit të rishikuar, po vijohet në mënyrë të pandërprerë për rritjen e mbulesës vaksinale për popullatën target dhe atë të përgjithshme dhe ofrimin e vaksinimit gjithashtu në shtëpi apo der-më-der për persona që janë të pamundur. Kjo është koha e dur për të gjithë qytetarët, sidomos për ata që janë më vulnerabël, që të përforcojnë mbrojtjen, duke bërë dozat përforcuese, dozën e 3, dozën e 4, nëse kanë kaluar pra periudhën dhe nëse janë rekomanduar nga mjeku i familjes, dhe vaksinat janë disponibël, janë aty për çdo qytetar dhe çdo qytetar ka dozën e vet të vaksinës falas që e pret në qendrën shëndetësore dhe nuk duhet neglizhuar për asnjë moment. Gjithashtu, në përputhje me rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe të ekspertëve të tjerë ndërkombëtar, kemi garantuar dhe po bëjmë të mundur edhe vaksinimin simultan, pra në të njëjtën kohë, edhe ndaj gripit. Ky vaksinim, pra vaksinimi vaksina ndaj gripit, është falas për mbi 230.000 qytetar dhe është vërtet një mekanizëm efektiv për të forcuar mbrojtjen ndaj viruseve për përballimin e sezonit të dimrit dhe kohës së thotë që na pret. Rezulton se deri më sot 196.000 qytetar janë vaksinuar kundër gripit. Më lejoni t'ju siguroj që edhe me përpjekjet që ne jemi duke bërë dhe ju siguroj këtu se pavarësisht qetësimit të situatës në lidhje me pandemin, sistemi shëndetësor vijon të mbetet në gatishmëri, pa tjetër që ajo që farë na mësoj pandemia dhe që farë na dha për te të gjithë sfidës, ishte se ne tashmë dhe sistemi shëndetësor, mjekët dhe infermierët kanë më shumë dijet të përfituar asë më parë, më shumë njohuri e mbi të gjitha më shumë kapacitete në dispozicion. Ne të gjithë jemi të përkushtuar për përmirësimin e standardeve të cilësisë kujdesit shëndetësor dhe do të vijojmë këtë ta bëjmë deri në fund. Shumë faleminderit.